Autoritetet në Rio de Janeiro njoftuan se kishin marrë në kontroll zonën e getove ndër më famkeqet në Brazil të njohur si Rosina, pas një operacioni kundër trafikantëve të drogës. Operacioni në Rosina dhe dy lagje të tjera u krye me sukses dhe në to u përfshin 3000 forca policore dhe të sigurisë, njoftoi qeveria e Rios në faqen e saj zyrtare në internet. Faza tjetër e aksionit është kërkimi i kriminalëve që arritën të largohen, deklaroi koloneli i policisë ushtarake Alberto Pinheiro. 20 komando të marinës dhe automjete të blinduara me helikopter u përfshin gjithashtu në operacion. Rrugët u bllokuan përpara nisjes së tij. Guvernatori i Rio Sergio Cabral e cilësoi operacionin Shoku i Paqes, një kapitull historik. Ai vjen si pjesë e përpjekjeve për të zhdukur krimin dhe arrestuar trafikantët e drogës përpara botrorit të futbollit që do të mbahet në 2014 në Brazil. Ne shpëtuam një komunitet që ishte braktisur prej dekadash dhe dominohej nga pushteti paralel. Njerëzit kanë nevojë të rrisin fëmijët e tyre në paqe, u tha ai gazetarëve. Edhe banorët u shprehën të lumtur për ndërhyrjen e policisë. Rosina është një zonë që furnizon 80% të tregut të shpërndarjes së drogës në Rio. Gjatë aksionit u sekuestruan edhe arma automatike dhe armatime të tjera.